çka dreshin ki ju marem ke lëll sa ça ça ki e kso. Rime të të varsi. A për çta? Pas ki dosht me u pasunu, a peshin një poplim vërfni, nuk o bukën so fer me ungi, ky se hiri shumë po ju ngot. Hej, e muarën qatë poplin e ngrat. Parti tonë me u antarësue, duhet votat me na i dhonë, qatë her na ja u bojmë dërmonë, kem do kriza mos në ngutni, ju votona mos u tutni, është primore pavarësia. Hej, pas da i zilet pa punësia. Me hajnit juve që ditet bota, pukaren në shkelni fare, që me nëzibohet i dare. Shkoni vini me gjipa dzi, bashkëpunoni me mafi, kur s'ke poksi mari feti. Hej, po që ditet tanë mileti. Allahi i labo me të verdi s'ka bre. O bre mur val! Sot mirat i kumbunen këtë dyje, pej që i moj men. I kum një mua jetimave, i kum një mua poplit, kum një mua për terë, për drit, të natë mirat i kumbo, gjithë ka, qa kum mujt kum një mua, abo me të verdi s'ka. Jora mi lole me zoti gjenet a shkryft. A thue, lone me pi duhan në gjenet. Subhanallah, ekstekfurullah, ekstekfurullah. O bur, me t'lonë t'lojnë me pitë duhanë në gjenet. Po nuk i e zjerë me t'bjen me vajzë në gjenem. Ejsh, po gjenemi e gjeneti, a jënë lartë në mi vetja. E, të unë shështatë që po ti gjenemi të rgjere që që më qofë e se ma prishe namazin. Dhe qofën drejtë që të unë që ma prishe namazin. Po që sëm latë kur namaz me bo që është do drejt që i dollë të jo hongët. Po në drejt që i hongët që s'lap namaz pa ma prish. Qka jëm një gjua belë me drejt që i hongët. Natën e shmitrit drejt që i dollë të jo hongët. Me mëtë.
shruman me njëher. Jam djallë biznismen, unë lafet si kam ren. Serios jam në tregti, kush ma prishe vrasalti. Jam djallë biznismen, unë lafet si kam ren. Serios jam në tregti, kush ma prishe vrasalti. Mos me ndose me mullun, jam aj posti në katun. Mos jet di kujten der, munan shkruma me njëher. Jam djallë biznismen, unë lafet si kam ren. Serios jam në tregti, kush ma prishe vrasalti. Jam djallë biznismen, unë lafet si kam ren. Serios jam në tregti, kush ma prishe vrasalti. Gëmirë s'ka po të thëm jemi morë vesh, ta këm dhëm për qindjën, qyshe ke dyb tarak. Me mund fjallë nuk ka, o të nderin o të shko kryrë. Hej, o ministrë, o ministrë, do knena, hej, a di me kën kipu. Ti e ministrë, unë e 4 vjetë shkollë, i kom po jëm biznismen. Merë me vesh të nderin, qyshe jemi morë vesh. A mujte? Gjeka dalë. Për pjetë erve? Pa, për pjetë. E di sa zetë? Ha? Shumë amarove qefin që erve. E di pa shazot, në qatami të ju, se shvedeme. Po, qore zetë, për ma amaro qefin mua mirë. Pa? Dirdet e kapi gjiku e kërset pak. Se kriz ma jo të kojë farjesht një e farjë zetë. Teng, teng, teng. A bon? Va mojë! Qute kapi gjiku, kërset që atër kur të vishtë të pyrun, m'knot. A ma se të rizë gërë? O, më dha po! A, ta u kallion, të vështë me! Mërët, mërët! Rëvatë të cigare, e cigare! El hëshme la! Qu? Qu që pëmbre? Folë, bo, ku? Ti e di që duhet. Shpet, vetës! Erda, cigare me masit zeka. Kële zek? Baba jëtë marë nëd? Baba jëmë? Pa. Ja, sa këtë, tha, dilë thoi si jëmë këtë. Po marë, unë e nëd e lash aty, a imë thavez dilë kërsetë dhe keshë ta qësit cigare. Jëmër, aja është një të pome. Qysh marë, tha, si jëmë këtë, pa unë e bore nëd, a ke e ti që aty me kumë përpijet rrëshe? Ne, a ti...
Po do fka marrë më në aksion edhe këshimojmë kom për pjetë në edhe? Jo pa i cigorem tha zeka me. O, s'ka thonë, ajo shkondit palme është. Uve sa duela pe që tujtë veshë më tha ditë kërësit edhe hajtë hen? Në me ati për në kalë dhën edhe, ajo shkondit palme. A po dëni me më për zona? Ani, ani më thërne apet mjau hjek plehen, ani, apo më përzënja, ani, ani. Atmosfera ka njës mu kal, janë nërësikat në mahal. Sërzenin sa mirë valzon, e hatem janë atë voj shkon. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde zyrë të honë shë zemrët, aj qashtë të të edhe zyrë. Ah, zyrë, që shëjë si kur në mërë të zera. Hajde zyrë, e para. Atmosfera ka njës mu kal, janë dhe cikat në mahal. Kësyrzenin sa mirë valzon, e hatem janë atë voj shkon. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. O tërni krej, tërni krej të u kalu ma hola. Qëre mëre, qëre hami. Hajde opra roza. Ah, misi ma holë si e mi. Ah, dorë së më modhe së po ma holë. Këqyri e modhe e vogët janë donë. Po të atërëvi për ma holë. Luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo sylo, sylo sylo. Hajde mëlle këte meli meli o, meli meli o. Hajde mëlle luaj sylo. Në një të po me ty të bosh, e gjenë që gjenë e ty të thash. Në një të po me ty të bosh, e gjenë që gjenë e ty të thash. Dalë nga dole tu kam avru, deshta në vesh ty me të ngushlu. Dalë nga dole tu kam avru, deshta në vesh ty me të ngushlu. Sigur e qiri jetu tret, është gjynave jush me met. Me ty lofin e kam njës, jetën e ton për me hujdis. Si kur qiri jetu tret, është gjynave jush me met. Me ty lofin e kam njës, jetën e ton për me hujdis. Mirë burri që të vdishty, jesi sora në liri.
kokën e kam nis, jetën ton për me hujdis. Si kur qiri jetu tret, është gjynave jush me met. Me ty lofin e kam nis, jetën ton për me hujdis. Hajde vre zemër, se edhe une pata fitue që është të bingo pati gruja. Zemra jene, bashkë për një që si robi, u kom të hi e kështia jënë. Oh, qërë që shetë, oh. Si kur qiri jetu tret, është gjynave jush me met. Me ty lofin e kam nis, jetën ton për me hujdis. Si kur qiri jetu tret, është gjynave jush me met. Me ty lofin e kam nis, jetën ton për me hujdis. Ka e njësë kështu, bre? Që e në zyre për shkejnë, që tash? Në të lënë zyre, që farë zyre? Pse aske nija? Jo. Kanë zgjel kryetar degës të partijës të në tre që e kena për muaj. E ani? Që, kesh në shpyt për shkejnë në zyre? A ani, ka rikën, se pesën të shpia, apo tute që për ta marin, a? Ku me lënë zyre, e hajnë shqiptartë. Shtu e marë të shpia e ruaj me vetë. Po, pse s'pëj hyp karikës ka ka me rëta, po më ishe me i hype, më s'me bajt në krye. Osa Dikzeza, e din ti një punë që Kosovën në momentet vendimtore kur është dosh me udhëhesh me krye, njerëzit e kanë udhëhesh me bëth. E une nuk jem sikur këta politikuaj tënë me udhëhesh karikën me bëth, po me krye. A peshe, që ata une e qesë në krye se qesë bëthë në to. A? Po, valla. Aman aman.
O qysh po del me atë majmun, o qysh po del me atë majmun, o qysh pe vjen atë mzat në katun, a mosh kujton po duke në sapun. O qysh po del me atë majmun, o qysh po del me atë majmun, o qysh pe vjen atë mzat në katun, a mosh kujton po duke në sapun. Aman, aman, atë kanë leonë mërë, qdo pushtuës që erë, ti me ta ha, di dres që me revesh. Po ku e gjetën kitë partër në kofi, mali zoti s'ju ti që rrët, qëre mërë si qynë koftër rikëvarë. A, vak, po vak, jam dengo, qërja buzë, qërja buzë, në zakë pësë me konë bolitë. Francës nuk më e marrë shërri lërik cons. Ani, se unë e pedua shumë, tani a i po hup minotin. Mirek, se qështu për cilën parti i këm navi otu ne ka hup. E le dhe mu për futbol. Lionin bën, zbën. Qërë që ti ketë, apo mbjen reali nesh nesh, se për shkajt e shukria për lypin i bardak zëjtën veresi. Ani, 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 shko, shko, shko. Besat zote, po ja dan, zet honës, ku, qërë qësh i kam ush? Kjo, kreti pasta që në vesh për prit ka reolin. Reol, qëre, këto e kanë zonë, qëre, dërt mund dhe ne kanë zonë e vëshalke, qëre ta. Hajde bre gjësht. Po gjësht qitë urbit. E, pasha zotin, bëll një se. O gjysht, spërbijet po kihohet, mërtypet. O, sa kuza jetë o më robom. Se nervoz diskos. Qërë, dhe qëllë se? Qërë, ja kumë të unë një liber dë pastorës, një o një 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 po gjyshit. Kafe më në tonë. Kaja që i kod jelë? Për qëka? Për qëka dresin? Për të vynë kjo? Kjo fërë pasurë, bre. A mi për dukin këta dresin me këto pasurës. Për pëse papo? Pëse nuk pikër o shkullës? Për jo me këto fatë. Për pasurë, për edhe mu më dheke popa grahe pire shkollës në një grahe shra biciklës. Qëtë ashtë? Më gjë që ty? Më gjë se i vëgjë ti? Ti nuk din vishë. Që e këta i ka hëngër dreqin. Për pasha zhjotë, shtup dhëtë mirë rejtë dhëtë. Me këtë fartë letër, me këtë dreqin, hëndër letër. Me qëka e në ju hëndë. Qa ki je bre gjësh? Qka u bo? Qka ki je, qka si je mirë dhishka? Bele val hakur që shtu si e konë si sonë të kur s'ke bo, e je konë plak i mire, na ke bo lafe, ke bo derte sot pëna shone, pëna bërtete. Qyrbe qka për bërtet? Qyrbe qka për nëzina? Për i s'kom qore për nëzina, për bo për nërvëze. Paj, kjo Ronaldinho, kur për do për agull, për i pasha zhu për 14 metrave ka unë i dit njo. E ka mujtë, Ren. E ka mujtë, Sarakosin e ka mujtë. E ka mujtë, Atletik Bitbaun. Tani e ka mujtë Celsin e Bravën e. Një dit për se, edhe Lopin e ka mujtë, e ka shkë kërdovë. Une që, sët lujta. Që, sët e musha një tiket. E hangër dresi, 3 miljarëm qiti, Barcelona. Atë kujtohet nahte par, rrim kur s'kishten në Prishtin. Unë dhe ti si dy gomare, bisedonim për energjin. Hej, unë të thoja, ti me thoje, rosistemi energjis. Qirat në terë në bonin roje, e qelej dera e hajnis. Zharrohet do të popli ingrat, që në terë edhen ke ku qdo nat. Unë e ditë për qarën parti, dërnim lot për energjin. Zharrohet do të popli ingrat, që në tërë edhen ke ku qdo natë.
ditë për qarën parti. Dërnim lot për energji. Dhe se që ata agregat prese u nale shkreta. E nale në dhit. Ah, nale në vre, nale jam not. Perenia frymën, natën e shmitrit. Atë kujtohet nahte par, rrim kur s'kishten në Prishtin. Unë dhe ti si dy gomare, bisedonim për energjin. Hej, unë të thoja, ti me thoje, rosistemi energjis. Qirat në terë në bonin roje, e qelej dera e hajnis. Sharrohet do të popli ingrat, që në terë edhen ke kuq do nat. Unë e ditë për qarën parti, dërnim lot për energjin. Sharrohet do të popli ingrat, që në tërë edhen ke kuqë do natë. Unë e ditë për qarën parti, dërnim lotë për energjin. Zot i ditë qysh, ja u bovë zi e ma zivti. Po pak dhëllë bre, po krejt bugjetin e hëngbe. Hëngshi kryet e juve mos ju dollë, hashtat që një hëngshin. Gjesa të këtë jodi? Që se ferë, hajtë. Qa bune? A u dhe? Jo, po në dhe gazetë. Pa? Sa dhe ka bëve s'pak si të gazetë? Po, po bënë. Me herë ta këtëj, se vesh po qyri, dhe qka e me herë. Që të s'pas ka? Marketing, marketing, shpollje, sport, sport, sport rajon but, pejton, pejton. Që po lip në jo, konkurs për vend puna, qka? Jo bre, një katalog dve jushka vjem të lip. Qka? Katalog dve jushka vjem, diçka katalogu i dve jushka. Në gazet? Po. Unë e s'pas në zotit. Bëdhë më t'i ledhej gazet, veç qatë sen se këm zotit. Po sa dek? E ke po në fund që i qesin ata dekt. Po? Ti e din që mua më ka dek gruja. Ta shpo këshyri kush u dek, që me këshyrë cëla gru u me dhe jushk mi asuëm se të burë se t'ybem për ka që ngetë mas ty në. A kosh, sa bon kosh, na shta që tash se hatë dresim, u, ty bejstik, po, me ma prish në mozën se. Angel, amamos la fin, amajarin, amirin, amin. Amin, amiramo, anam. Mëse mbrek më gënë gjithë! Mëse prish në mozit! Ollë ti! Zatnik! Zatnik! Adresi jom! Adresi jom! Zatik qysh për vjetë bobën bre, që e di muar pare të lëpës mi vol. O, pura mozhel. O, mojnë mirë manë. Pa jelon, a jesh në shasija. Gjëllë një. Qe për mirë valo.
Sembra me si përdo, na vetën. E flaka ju dojnë, po t'vira koka. Mashallah. Masha zëtë, në të dujnë kena brejnë, në ashtë i qesëm, e zesë. Ani mirë, gjyshin. Pa në mërë zesë. Ka ke? Kesh pak që atje, pëthas dalë dhe ndugoj që aty pa. Ani, ani. E man men, zekë, bashbore kemë të fiqirua. E këqësh aty, të prone atje amere. Pa gjyshë se moj mërë të nëhere. E lyqë në rilam atje akon, pa më doke qësat. Unë është drëpsh atje, përpjetë dhe. E man men o dyli kur në nëzoni. Pa si sot valo, pa më doke të lyqë. Mërë me men qatë shtunë e patësit. Pa bre mu ka pa dhimët e lyqë, mirilla. Shumë mu ka pa dhimët. Bile shumë ka të unë që ka dhimët. Zek, o konë. Atë ki damas lak, i bëjnë gëmozat e mirë. Me li valha, një ka tonë ajo e patë mojtë, dakonë vetën, dërë anë zemërë. A mozat që i bëjnë ke pa i s'ka pas me të hitë? Qa është do se zëtë po gujtë? Parë, në gjëmë. Allah i le zirë, a që se o po pina? A po bre zekë po pinë që se varë, po su me të kërë që këta valojnë, zekë vesë, vesë prashakë. E ma men zil kur për shumë kumsh. A, po kumsh vesh kumsh të u konë. A, gjashtë. Tam dhe prashak zek s'pa ban kërë. Gjure zil, sahër po pi që si. Të të më dhe të herden sabah për dvog lëndan vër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 
ne kumë s'ka pas. Këto në s'ka bleve. Këto ha, këto ka marrë një gurt. Aha. A di këtë në herë sa kose unë dike, e sa djathi, e që zëti qenjo, dy gja po të thëmë, ka bolla ki jazin. Zëti qenjo, me to me ljëm la, edhe jëm lyë me kësë. E di, bërshë. Bile, bile, ka një herë, jëm unë që dhe në djathë. E zëti qenjo, a ma jëm konë gashtrat natë. A, po mërvesha jo, e me njo, tap edhe u knatëshe, buka në, e tash këta, po të bëj be, nejse, peti vetë, e si uj, po qa me bo. Kun gjo hesh? As ka gjo, as ka lëp, gjithë kjo marë, gjithë kjo kulotër hyqë me lëp. Ja, tash, s'mo në gjo në kush, se po me në dëkë në kush, vesh, në kakër shpinz, e po presin, pe havoje, s'ka po ju vjenë. E këtu në herë konë jeshi, një me të naj lëpë, të dhjeta, të dhete, të naj pelate, pelate, e lëshë mirilla, zëti gjenio. Pelat janë konë, janë konë, bërë, e të me. Sëmet kur kërë, sëmet ma kur kërë. Ja, e man me në zekë, qëpar plesh ka posë kë ka tënë. E valaja, valaja, smet. Saburi u konë të ato. Saburi u konë, saburi u konë, qashtu është? Pasha zëtën, na në atë kënë s'kena guzu asë mu një gjallë. Bile mu e ty s'na leshin asë me thonë në da. Ja. Apo më për shkonë ata. S'na ka lënë, bash vëqerej shamore zekë. Pash që ku e në katuni, në duar tëna. Kush ka vëqeruë, me metë unë e ty të portë e katunit, matë vjetrit. E që besa qërë zilë. E përko jena metë edhe unë e ti, ti mirë jemi bëllë. Po dhua? E po valla. Gjitha rrug ta i atin e dali. Qysh po munesh kështu me ljujt? Gruet mi i letu i vujt. O ku ku po boj për ty? Po kuj po te atasy? O ku ku po boj për ty? Shqyr zosës të shohë me sy? O ku ku po boj për ty?
e dali, qysh bo munesh kështu me ljujt, gruet mi i letu i vujt. O ku ku po voj për ty, po ku i bote ata sy. O ku ku po voj për ty, shyqyr zosës të shoh me sy. O ku ku Dhe bre këtë far plakushke, u shfar ploke keqe, këka as pas ka mamas, u e drosh, au, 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 au. Po kjo këka bre vloje, si kur bundu zherbre, pa i to stanzena sdera, këtë far ploke të pas ka me, u, u, po këqyre zymri i fidoke bre vloje, a lehet zymria për këtë plok. A, vakto. Parë shani? Nah. Mas me konën e në këtë mahal i mërë posi. Sërmoni s'ka u bo me tonë, mare. Si ta është pasha zotin, si që më stani ty. Shkën të doktori edhe të menë. Këtë mësë bëbërë marak, pa më kiqysh ajo. Ishtë ti mësë taninë. Dhe të komë thonë 500 herë mësë mi prekë senet i, a për të më halakot në për senet mija, për personale. Dhe bo të lashëm këtë po. Qa është të një tje? Qërë herë mësë ka bëmë më mi prekë senet i mija personale. O, dalë! Se nuk më tjetë atë jali mija. A e mirë, qoma, po rrindër bre, a e mirë, lumita, ka ma shkallë atal. Po i pasha zutin, që këtë gjalli vëgëll i kumë pas, 1-2 euro, gjatë vëgëll, i pataj rukët për një orbit, e se ka ti gjalli u shku i ka përbi. E, u bona marak, thash ta që i të doktori se, po tuk në bre gjalli mës pas muhë të najsen, e thash, të mi e ku ta që i. O bre, da lesët mi asin të rritan këkashë qërë zuti. E, sa politikonin e në gjithë që i ka hongër milionat i ka ros, e su shkuën bullit, e ti për 2 euro për maltretan fëmin nër mjek. Lela, hile! Qysh? Shumë, po na vjedhë hyqime, e ti
dadasher, az dadasher. Dizju kalu parku im, havash koje un kam me tun si ektim. Dizju kalu parku im, havash koje Havosh, o zemra jeme. Hajde bre pak makneraj. O, havosh, havosh. O që bodi pa shas zotin. Ik, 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 ik mas. Mas koshte, mas koshte. Hej, havosh, ti që rëv zotin syr. Di gju kalu, parku im. Havosh koje. Ezë zotë më të papakin të agve? Ezë zotë më pëpse, ja? Trebës të marë telefonën. Alo? Ku je simpatia jam? Që ku je simpatia jeme? Oh, më lëkula jeme. Po, po, Red Bulli jem. Aha, po. Kështë të ashtu bashkë ty një poezi. Rënqetë se romantikë. Po. Të dua, as ti se më ndonë. Për ty cigaret malboro i këthe në rënsonë. Që far poete? A? Qysh? Te këto poezi pishkun me ndjenja, a? Jo, më që far djenja është me kemik që të. A di qka, s'po kom ku shkohin mesenjer. Mesenjer? Minhera? Po, ani. Okej. Nërsi gjerë. Nërsi gjerë. Red Bulli jam, goto, ma shpejt. Sako këse jam, Red Bulli jam, sako du. Që ta shte vjena e vesasor. E vesasor? Jamër që të më ka, të më ka më me vrit. Atom jam. Boba atomike imja. Guto. Hej! Ha? A je normal të vlojnë? Hej, a më tha bre,
Nërë sinqer, a mi sinqer bre? Kush? Gjëzidja. Salam aleikum. Sehr schön, Sender. Sorry, was? Ka! Epja bac, epja dikat, rajnit e ti u mirë. A nërdis? Jo, vëllohë e rak ta, kërshoj zemra e në frak pat. Qaf ta se ma shu gjëndita, si gotë në ringa tërdit që e posh më banzor. Melit mi lypi dhe të euro, në i se lejtë si po ta pes javash. Dishka në kësh pos me plipo, në i se, a gjyso herë e këm poni, këm dhona, herë me ti po në shpjeti. Kur e kini varrës? U dek, prem dhe në dek, a, na kina varrës të honë, se dilën e kina pëshim. Ves me po, s'fa që nazi, o po. Bol bre shuj, ves ke kje me po. Shuj! Mos jav në menën, ba, që është pak e shmut është, mos jav në menën. O, vare, jo. E, dhe, vare, dhe, rahmet i po, shpirti. Amin, amin. U gjuën e shkuën më mpiri. Tanë ditën e gotë. Ose ditëm hangra më mëzina pa klova. Shumë ngritë drogonës. Mbojnë pejës. Kine e s'ka pas të pusa. Me vaz. Ose ditëm sa ose ditëm. Ku shkojnë s'ta një zvëzit na kesh një këvëzit. Ajde bella. Eshë se virë se dimën që shtë jo kolaviti të rej. Mere me me. Fëtëm thiju në plaskë. Do me nuk shkojmë një hotel. Him në hotel. Na duhe lërejtari. Dhe më gzikësi. Dhe ta pëjta një dy krevet, a një krevet. Dhe më jërë mblen një krevet. Se plejsh mi bashna, i s'kotë në gjithë, se lërë ka plejtë të në. Ne i se mo, him të natën e ljume. Bashë ti kërë gjume në sy. Kënaqë jem. U të zekë lejke, me të po shpirti që ishë ngeshke. E të knosh, knosh, të natën e lume sy të kapcal. Me grua të eme ti të natën e lume? Qysh po t'je marrë edhe në dikë, co je orë po pa hajgore këto? Pse asu dikë, dalipi, a? Po jo, më në purë s'far dalipi, gruja më ka dikë, dalipi e ka shpinë ma përshë të atje. Prezat, zotin, falë nëse ty, Benedita. Kun... Ha ha ha!